nuk do të mund të jetë administrim i mirë dhe i lehtë dhe në dobi të procesit zgjedhor. Dikush nga partitë politike do të konsiderojë si të favorshme për ta për shkakun se supozohet që një pjesë e mirë e mërgjimtarëve tonë që jetojnë jashtë vendit do të jenë për festa. Kjo mund të jetë problematike data 20 tetor për dy arsye, edhe në rrafshin e jashtëm dhe atë të brendshëm. Në rrafshin e jashtëm, personeli ndërkombëtar nuk do të jetë në Kosovë që të monitoroj këto zgjedhje, sikurse si çka qenë në secilën palë të zgjedhjeve, pra do të kemi mungesë të këtij stafit në monitorim të zgjedhjeve të parakohshme, ndërkohë do të jetë problematike edhe për zgjedhja e komisionerëve vëzhguesve që do të kenë që të duhet të ketë Komisioni Qendror Zgjedhor gjatë administrimit të procesit zgjedhor. Para mendoni situatën me 20 tetor shkojmë do të mbahen në zgjedhjeve, ndërkohë 2 ditë pas do të jemi në festë të vitit të ri dhe si do të ruhen materialet, si do të jenë të vëmendshëm ata komisioner të KQZ-s duke i ruajtur ato votiva, si do të administrohet me procesin e numërimit kur dihet se një pjesë e madhe e popullatës do të jenë në atmosferë festive, ndërkohë një pjesë tjetër do të jenë në procesin e punës. Nuk do të mund të jetë administrim i mirë dhe i lehtë dhe në dobi të procesit zgjedhor. Caktimi i mbajtjes së zgjedhjeve për datën e 28 dhjetorit natyrisht duket se më shumë është i imponuar nga pamundësia për të mbajtur më vonë dhe pamundësia teknike për të mbajtur më herët. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mbajtur deri tash 2 palë zgjedhje të tjera, prej të cilave ka pasur edhe një mbajtje balotazhi ose zgjedhje balotazhi që në fakt bëjnë 3 palë zgjedhje dhe mbajtja edhe një palë zgjedhjeve të tjera për një kohë kaq të shkurtër, do të thënë brenda një viti, natyrisht që kërkon edhe organizim, edhe mobilizim, edhe të tjera. Edhe në aspektin ligjor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet që të njoftojë votuesit jashtë vendit dhe kjo nuk mund të bëhet kaq shpejt. Dhe prandaj sa kam parë dhe vlerësuar, data 28 dhjetor është vetëm një datë e mundshme për të përmbyllur, do të thoya, brenda fatit dhe brenda mundësive teknike që kërkon mbajtja e zgjedhjeve. Sa natyrisht që dikush nga partitë politike do të konsiderojë si të favorshme për ta për shkakun se supozohet që një pjesë e mirë e mërgjimtarëve tonë që jetojnë jashtë vendit do të jenë për festa në shtëpi dhe për dikë kjo mund të prodhojë një rezultat tjetër. Partitë politike këtë duhet ta shohin si mundësi, sepse votuesit që janë në diasporë janë në numër të madh dhe natyrisht besimi i thelluar në këto parti politike do të mund të prodhojë një rezultat pozitiv.